Aktualisht sot mund të jenë duke studiuar për një prap për këto profesionet klishe, juridik, ekonomik, apo një IT që ka dalë trendi i kohëve të fundit, dhe nuk bëjnë gjën që duan, që mund të jenë shumë kreativ për shembull. E disa ndikim që ka biznesi kreativ në botë dhe nxitet akoma dhe sot e kësaj dite është një nga bizneset, le të themi një nga nismat më fitimprurse për të rinjt, sepse të rinjt shkrinë gjithë kreativitetin e tyre dhe e kthejnë në biznes. Dhe ai miku im që është shumë kreativ, sot studion për një lloj profesioni që avokat, nuk e do, nuk e do dhe çfarë ndodh? Po pse studion? Arsyeja pse? Presioni prindërve apo ideja që përshtatesh më shpejt në shoqëri? Prindrit? Po. Sepse mendojnë që gjejnë punë më shpejt, domethënë unë mendoj që fakti që nuk bëjnë atë që duan sjell këtë, sjell jetesën, besimin e munguar, papunësinë, mungesën e alternativave, sepse po ndodh në botë, ka shumë pjesa më e madhe të rinjve nuk marrin dot atë që duan. Jo, sepse ndodh që të rinjt për shembull, ja të marr një rast konkret, nëse një njeri shqiptar do shkojë dhe do t'i thotë familjes së tij se unë dua që këtë vit ta bëj pushim për të kuptuar se çfarë dua unë. Po. Ti je shumë i bindur që familja do fillojë dhe do krijojë një debat, dhe do ulen tek tavolina e drekës ditën e diel, nëse ndodh kjo gjëja, dhe do fillojnë, do diskutojnë dhe do i thotë që çfarë do bësh ti, sepse për shembull Desli apo Arbri apo Flori. Po, çuni komshiut e ti përpara e mbaroi vitin. Gjithmonë paqja e komshiut. Po, gjithmonë. Ai është tipike shqiptar. Faktja, shmangja e pasionit. Shmangja e pasionit, pra, nuk bëjnë atë gjë që duan. Dhe kjo gjë pastaj krijon sigurisht këto besimi munguar, sepse nëse unë bëj diçka që dua, të jesh shumë i bindur që do shkoj